Jo thash pra vendi çuditrave nuk lë njëri të çosh një rubrik deri në fund. Por pra, në fund fare nëse shikoni këtu është një qepen kur lexohet. I jepet në qera. Ju mund thoni se është një gjë e vogël, po jo, prandaj ka hapësirë të madhe, janë 200 metra katror, i thellë lartësia, goxha mirë, pra unë i them, bëjeni tuaj, merreni në qera, mund ndërtoni një kolegj ku mund ndërtoni vërtet të ardhmen e fëmijëve tuaj, ose në fund fundit pse mos ta bëni universitet. Por unë ftoj kamerën, të lutem, më ndiq pra, informoj ta ndiqni së bashku se çfarë hapësira ka. Ë? Kamera, jemi gati? Pa me mua? Hop. Shikoni pra. Nuk na pa njëri. Tani. Po, ja. Kë këtu është plani. Ja, ti vendosim e këta. Tani, është kryzimi këtu? Po. Këtu është libraria. Dhe këtu është kinkaleria. Po. Ore, ti po më ndjek mua? Unë sa po të parakalova. Shumir, shumir. Tani, këtu, afër bankës, është stadiumi. Po kë këtu qërë është? Ky është një gur i zakonshëm për çar kokën. Ups. Më falni. Kaluati. Tani. Mund e këtu? Po, këtu, është kinkaleria. Po, po, po nuk është problemi aty. Problemi është kur futesh këtu, djathas, këtu në të majt. Është kinkaleria. Po, po pra, po pra, po. Tani, këtu hynë në punë njëri u hynë. Na pa njëri? Po. Kush, kush? Ti. Tani. Shumë mirë. Po, këta kush po bëri këta tani këto? Qetso. A po, po, ja. E lam të kin kaleria. Tani këtu hynë në punë njeri ujnë. Këtu hyvet, kurse këtu hajt me dhëmbë. Rojën e baroj unë me dy qapa. Shumë mirë. Në basi të mbaroj së rojën me dy qapa. Kush foli? Kush? Nata apo tjetër kush? Ishte tjetër kush. Gëmari me rush. Kush jeti aty? Kush e ti që e harojën me duçapa? Njeriu pa ebër. E si e ke emrin? Ishte njeriu pa emër. Po pra, si e ke emrin? Kuloti. Qut gung. Qa hobi ke? Ha? Qa shenje e në horoskop? Presjori daku. Pa rullën. Nuk e di. A i qënë ka njeriu e mësu. Kur nati jetë ti, unë jam kubanezi. Ba e vete, lale, bos, bëj lafe. Ja, se nuk kemi kohë tani, ha. Unë jam kirurgu. Plasi, trapi. Skube trapit. E tani, një gjë nuk kuptoj unë. Qa lidhje ka roja e kinkaleris me shitësin e bankës dhe ashtë më tepër që unë dhe e i duhet të ha me dy qapa? Ka shumë lidhje, ka shumë lidhje. Ti pse, sepse, te... Po ti, pse e qarë këshu nga turin? E base, pashe dhe ura, e di si e bot daku, sigur t'ka shkel treni. Ishte larë hyrje e palatit. A, duket se pas ka rëshkit? Jo, më më shkepin druja, kom shia ka dit pare, ke bo pjesë shkallën, tha! Kush, me, ajo e shkutre? E, me, he. Tu lacja e? E, me. Hava, nuk është për ta cytë bese! Po u cytë bese! Ashtu është, kevi shumë. Po u cytë bese! Po pra, ashtu. Lale, ala, prej një sekunde! Shkoj sekunde! Erdëm! Ku shkoni, qula, qula! Kthejmi këtu të këplani, nuk kemi ko! A, që e kapi ba vurat e, lagaracit. Që të vjedhin një bank, duhet të plotësojnë bandën. Duhen 4 veta që banda të kompletohet. Lale, 4 jena! 1, 2, 3, 4! Shumir!
Ku e shikon të katrin ti këtu? A, fal. Gji 2, 3, edhe erla bo 3 ibe 4. Ku është erla? Erla bo daku bo 3 ibe. Ha? Erla me erla. Ba, o që i berje fare sot. Erla bo erla, kishtë hup që i lekshin ta shardhej, ndru ta shardhej, bigu zari. Mirë kjo bo vla, pa e kësha hyp botor për ta qube i ven, arrita ke veni, ku ktheva bra, pa ashtu si ktheva bra, her botorur, e ke pa arsysht i kshu, e ke pa arsysht? U ktheva e pa arsysht e bo erla. U bora me rak, pa daj, e bora telefon. Pa, ku jeti mi tash? Te selvija tha. O, qa deshe te selvija ti mi tash? Ta futa me koki tash, bo qek, qa deshe ati te selvija? Rash rrugus ta kur ti, pa bo që garba ata buzi. E ku shfitoj? Ato buzi, pa burba, o që mere, soferi, mirë shquvaj. Lale, ha. Si e ko gret motori rot par. A ty do ketra erla. Ka mundsi. Do ta shovër si e gëje? Po, du me. Erda, lale, erda. Shiko se do fast policinë. A ba le, qo ma. Do t'ju denoncoj të treve. A ba le, qo ma. Jo, lale. Pa i sekonda bursa ne dum fort të burë të shi. Themi tu të klanit të shi. Kthera, lale. Si fillim, hapi pari pa. I planit, hapi A, është që të masim për shumë kur ndronë roja rojen. Pa e matë. Kë? Po kontrol roja rojën pra që drejtorin. Pse? O lale, lere këtë se është i bogut ky ikje e bas. Daja, erda, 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 lale, erda. Shumë mirë. Shumë mirë. Nuk duhet të bëjmë asnjë gabim sepse herën e fundit që vova ti e ke parasysh. Fiksim e kam, fiksim. Çfarë ke fiksim ti? Atë qenin një shil te vitrina kin kaleris. Atë që ja bën kokës kështu. E pse pikërisht ngjyrë jeshile dhe jo ndonjë ngjyrë tjetër? Po jeshil pra, se tund kokën kështu. E mate. Ka pasja. Po rojen pra që ndrote turnin. Turnin pra. Se bëllale për këtë që t'ju bue? Po pse më përqatë shumë? Uri ka me bat bakër edhe sa betra 4 orë, është pe le, pa le. E si ishte? Pa le ishte bë. Qa flet më burë? Alo, 129? Ka, policia? Kam një rast të denoncimi këtu. Su ba bur, bosta folli, su ba bur, su çira. A ba bur, bosta boj, su ba. Pyt ba bur, pyt sa ti isha ba bur, pyt. Pyt. Sa e gjër ishte? Kush ma vlla? Ha, ma policia? Bosta boj, su. Na hec këne të si, mosta boj, su se na di gjini rut, fajn, na di gjoj njerëzit, a bur. Na di gjini rut, a bur, bo. Unë të... Abëlleta si, qaha, qaha. Unë të pyeta sa e gjërë ishte dera. Po, po, vla, ta se bura, ishte 7 rutulume, i plop dhe i gjus bythe. E me cilën bythe matë ti? Betëroje se, vla. Har, mos ishte gjë i shkurtëre? E ba ishte. I tullace? E ba ishte. Mi, pja, ku që më kësë? Ej, ha, ba, lala, së është për ta sytë bese. Ka shtu është. Po, u të sytë bes, për lale. Pa. U të sytë mes, për bur. Ty, më ty, u të sytë mes, grifaje. Po shka i pa e provokoj dhe i hera të eroj, ure të shi. E si do t'a provokosh ti? Po mi stil lale, pa pa fa. Qa stili, qa stili këti t'a shofi? Do t'a shofi shti? Ha, t'a shofi. Dila tje, dila tje. Ha. Ti eroja, ure kuloti. A t'vi dhe une? Jo lale, do iki vetëm kësa rave. A ba qa ke bona i gjoti mire? Mirë me mirë, qa ke bona i gjoti? Mirë, mirë, qa ke bona? Mirë me mirë, ti qa ke bona i gjoti? Mirë, mirë. Qa ke bo? Baj qik, baj qik. Bjerg. Alo, policia? Shiko, tash, unë kam një rast tjetër me denoncimin. Kapë, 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 mos në bëjk, shumë se rap si nga garaj, ta pa djerëzit aty, ba burat, zive jetën. Mo në bëjk, shumë, ba burë. Po, ma trego, pra, ma trego, si du ta provokosh. Ta trego ju në ta si, ba burë, dila tje, dila tje. E që pune bo ti? Une? E? Faturino. E? Punoj faturino këtu. Ja, kjo s'kishtë shku bere, bulale, me thot tret. E bje i leket, biletën. Shku e bo vla. Unë gomë bune. Bje biletën. Shku e po të theve, po i ka letë është i tje, po kjo. Unë gomë bune.
Bjeri lekët të pres biletën. Shko, më i kop trasha, për te për i kale, për kërë. Unë ko më abone, më vla. Ka problem, sa do që ti kesh t'i thy unë, sa do t'i kesh t'i. I thy t'je? Po, i thy. I thy t'je? I thy, i thy. A kebe thyme t'vogla këte gërnat e dorëse? Ky ishte stili yt? E, lale, disa kom si kë stili? Qërë për ju në tani? Ti a fut vrapit u reba se dhe i herderë. Shumir, shumir, për që e këpër. I sekonda, dha, i sekonda, burë. Edhe njerë që i vajdudhi në autobus me abonet regull se kontrolo njerje? Se, më dha, ku jemi këtune? Ku jemi, më dha, ku jemi? Ku është raja bankës e burë? Se nuk vjena e të më kontroloj abonet mu, ma sa ne i tiki tri me shicin? Ha? Apo du në meru që një shqit se kanal mos e vjedhur me granatore? Pse më u liru këtu? Apo më ka 400 lek bosh mua i shqit si aboneve dhe nuk do me ardhë këtu që unë të shkojnë të vjedhëm ato bashk? Qa thot, babur? Mos po e te projmi qikne që do përdorim i granatore me vjedhë që një shqit që abo kokës këtu? Ju që të dy jeni të smur? Lale, me 382 vija, kop dy jafë. E vërtetësh. Unë nuk punoj më me ju. Vjedhja për sot shtyhet. O lale, po pse po lale ta shtyh? Po ç'a ti bëjmë pra, ç'a ti bëjmë? Ma mirë ta shtyh këtë burra. Një sekondë vëlla, ta tërheqim o burr, pse ta shtym? A më ti kot ta si e burr ta shtyh ta tërheq. Ta shtyh pra po te burra ta shikoj. Po jo vëlla ta tërheqim them unë. Po po sprek me dorë bu kot ta shikoj. Po spreku njëri me dorë. Po prekë me dorë. Po ti pran prekë me kush pa kavë. Po ti pran prekë mua burr. A vaji ka ne ta si ti ma bu ma kot ky ta shi ma burr. Ç'ai ke bë vetë? Prek ta sovi çik termometrin. Lale, paskara, temperatura! Ba, ba, qik, ba! Publicitet! Publicitet!